А, от, бебе, та по на фолу, че ки най проблем виш шкрум, оне тихе льом тай крейти час. Чиро та по на фолу, оне по сподвига се приват, че най сан. Ti c'è mal surietto dos mi amoren. O, ju valoi. Jalla, nuk po zhumë mo bebeja, Se ka kam nëllë para dërën. ta. E ka nëllë dërën, bebeja. E Une... ka nëllë dërën. Jo, mal surja po do me respektu për hotër ta. Jo, Jo, unë mal se surja kam gjëtë e natë ka mendimin. respektu. Bebeja ne ka Gjëtë, respektu, edhe që pe i po e marë morë. shok Nërë të... mal surja, bebeja, kur ku mlu kodra kësoj, kur ja pa të fut lëan, bebeja. Më mërë mal Na surja. vleron. Kur Bu, lu edhe shumë një kur fut. rinoti së më Gjëtë, ka. Ka të ja lule. kont Njës, lëmë lule. E më ka morë mollë, më thonë bebi alë që Tri skrinë. lule. Edhe mu, bore me din. Qa konë interesant, da, bov. Hajde Si dhe bebe ti tri këtë më bëjtë lule. skrinë, unë u gëzësha. Edhe ftyra mu Unë jam dhezge. pikën për gjallë, se... Nas Lule së më pi bojna. Kine ne i vuj. banëm. Jo, bre, që kanë me thonë, nëse do me të respektu bebeja, kalle, bo, bebe. Elvira, Kalle. elvira. Kalle, bebe, njerë. Se mushin këta lulet. A, Gjuni O, e natë. të E natë qakroni. level 22, sa mirë. Me flakroni, flakroni nuk i Por ty e foloje. kena lesë, bebe, rrujë po gjuraj, se Allah va i dhe bebe o kushta. O, bebe, ishola, zoti ja thë qofën aty nëse të bojnë të keqë. O, Ardian, vi qështu dhe fluska, 5 fluska më vinë, qështu, që janë, kështu. Kita mos në telefon. Koko. Nini. A gjuhu të kosh? Ua, bërim. Kitune. Qashtu. O, bebe! O, bebe! Që ta më plëcë më dikë. Që naltë? A e po vë bërim? Nalë. Qa është kje? Qa boj ma të flakërën? Se di që pa marrë veshën. O, na myti, flakron. Që ko e në nëjë ma të që pa më duhe. Basore, me një të ka lujë dore dhe kur. A i din ato natë kur vjen, vëp. Kur gjujnë t'i këta ku një vezë, a di kur delem një natë. Po dojnë në dojnë. Ja, na iko, flakru një nxanë, flakru një vitë që të dalë t'i monë. Se unë se po është flakron, se mu s'ma gjun? Se unë jam... Po flakroni nuk po gjun. Flakroni e po ku shkoj. Po s'ma po ma qan. Aha. Ti qote. Se nuk e gjatë personin ti. Ti nuk e nje mua betin. Nuk e din, unë e malqoria dhe kjo e dina. Sna e dikosh. A bre bebe. Ja. Nuk po vjen Kosova bebe. Di shka më taj lungu dhe. Shaj se në plajt, shaj se. Shpota. Ta në kjela të me vude. Ne më help. Pale me ndire të shumë. Ik nuk shme. O gjumi be të matura le të plëcuhet galeria që au bërështë. Pale me ndire shumë. Më të urën e paske të plëcume. A? Më të urën e ki të plëcume. Apo a? No. Jo së pëdi, valo, ja putë plecume pasna. Ja. A të farë flusë, ka si pasna plecume. O, oh, shpota, që që tu? Pale me ndire qëmë, që au plecume a ju? E, më ka mërë molli me putë një farë huna. Më ka shdu që. A, pale me ndire. Pale me ndire qëmë, shumë, shumë, shumë. Falov shpota njerëz, falov Ardionin. Njerëz, bëni lojka. Edhe ti Ela, këtu li pas kënë qota po banë.
Ej, sa e for... Sporta, sporta, sporta. Ku është sporta? Sporta, unë isha ki jemi. Me provas. Më shatë të matë. Të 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 Kjo kur për të vronë ty e ti për të sporta? Më falim dhe e shumë. Më falim për majtore. Magu? Po kjo është shak i Halilit. Kjo sporta Halil e Halilit garant është. Shak i majtore. Shak i jem. Pa dhe pa dhe shak i Halilit dhe me ka. Në kjem të Halilit. Kujt nacht, shlaf kujt. Sporta të bëj Halilit dhe të ka. Hej, nuk jam. Flas, flas. Ai të ka të lulën njerëz. Ding ding ding. Hajde, hajde. Hajde ça të lule. Hajde ka të lule. Edhe një njerëz, edhe një sporta në lule. Sporta. Sporta në lule. Gjuni ka flakroni. Po shoh. Hajde me të unë. Shkani te. Ah, shajse. As u ku ku me të lulet. Soci, Luli. E plëcu. Cile, po të falem e ndirit. Për dë, për dë, për dë, për dë. Ka të që fama. Oh, shpot. Është punë, falem e ndirët që është punë, është punëtën. Dhe kështë gjubi lëndirët. Falem e ndirët shumë, shumë falem e ndirët. Më sporta, falem e ndirët shumë sporta, truj gjoti. Sporta të më respekt, falovë. Dhe kështë me jetë një një malësurë. Falovë. Një moderaturi jeme, më bëjka të kish me jetë njipin malësure. Apo ja hombre? Kuj kjera njipa që? Njipa dhe. Isha ola bile bële të modhe dhe njipa. Sporta. Sporta, respekt për ty sport. O shqiptor? Sporta, faleminderit shumë, po shqiptor edhe është shumë i bukur, o zatë që shpujt me mua në live, des me të të kesh, që më është të minë. Eruj zëti, bro, respekt, eruj zëti bukurush. Profilin e bukur e paska. Po, e lisë këta tash. Po, apo me do të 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 të